Jemi rikthyer bashkë në transmetim të drejtë për drejtë. Jemi në hapësirën e të ftuarit ditës me ne përmes lidhjes së drejtë për drejtë në Skype është analisti Fatos Lubonja. Zotë Lubonja, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje juve. Ditën e sotme kemi ndjekur zhvillimet që kanë nisur punën dhe kanë mbritur në Tiranë operacionin ndërkombëtar i monitorimit për procesin e vettingut. Cilat janë pritshmëritë për këtë proces, zotë Lubonja, si duket ai, sapo ka nisur? Do më duhet parashumë përsëris qëndrimet e mija ndaj reformës në drejtësi, sepse nuk besoj se me ardhen dhe delegacionit mund të ndryshoja ato, vetëm në që ose delegacionit do t'ishte, do t'si të nëjnë gjë shumë të rëndësishme spektakolare, e vetëm a gjë që vërre ishte theksimi asaj se vettingu do t'jetë tush proces që do e bënë shqiptarët, por ata do jenë vëzhgus, monitorus, pra po e ndimarja do i përkas shqiptarëve dhe një farë kuptimi të regon një loj respekti për Shqipërinë, ndërkohë që nuk e kemi parë këtë loj respekti për fatë keqë nga disa nga protagonistët kryesor të kësaj reforme, e kam fjalën për të huajt si ambasadori Lu edhe Vllautin për shembull. Por, për të kthyer tek mendimi im për reformën, unë ju ftoj që të ktheni sytë se ç'po ndodh në Rumani. Siç e dini, shpeshherë na është folur për Rumaninë si shembulli që po ndjek Shqipëria, pra ja u bën Rumani, u bën Kroaci. Shikoni se ç'do të thonë reforma vërtet në drejtësi, kur dalin 500.000 njerëz, jo një reformë në letër pra, siç kemi thënë, por kur del populli vërtet dhe bën presion. Pra, është shenjë dështimit të reformës në mënyrë ajo që po ndodh në Rumani ose shenjë asaj që nuk mjafton thjesht të bësh një reformë në letër, po çështja e një reforme nuk është asnjë çështje vettingu, po është çështja e një kulture të popullit, e një angazhimi të shoqërisë, të gjitha institucioneve dhe veçanërisht një reagim i popullit ndaj padrejtësisë që për fat keq Shqipëri mungon. Rumania e bënda më pesimist këtë bisedë si antare bashkimit Europian në një vëzhgim shumë më të madhë se sa Shqipëria. Me gjitha të, përfajsuesit të operacionin ndërkomtar të monitorimit edhe sot theksuan se ka një angazhim shumë serios pas tyre pra të bashkimit Europian nga njëra anë dhe shteteve të bashkuarat Amerikës nga anë tjetër. Përse, si e gjukon ju është bërë shpesher kjo pyetje, përse kjo vendosmëri e cila është thënë stërthën nga ambasadori Lu e shteteve të bashkuarat Amerikës për ta bërë këtë gjë me çdo kusht dhe sa vazhdimsi mund të ketë kjo impenjim? Po, mendimi im po ta ndan dy pjesë, thua se pyetjen tua, një pjesë për Europë, një pjesë për SBA-n, është pak a shumë ky që shpesher nga burokracia e Burrellit ka ndërtuar projekte dhe me këto projekte në një farë mënyre ka justifikuar dhe ekzistencën e saj, po mos harrojmë se vetë Europa si projekt me zhvillimet e fundit po del një dështim, pra fakti që ata janë angazhuar nuk është një garanci që do të ketë drejtësi në Shqipëri, kur ne shohim që një angazhim shumë herë më i madh në nivelet shumë të larta të qeverisjeve të vendeve më të rëndësishme si Gjermania, Franca, po qoftë Anglia, ka sjell një dështim të Europës. Pra, ata kanë projektet e tyre, ju duket shumë e rëndësishme ndërtimi i shtetit të së drejtës dhe hedhin ca gjëra në letër, po nga e thëna në të bërë është një punë shumë e madhe dhe vetë dështimi i Europës nuk na bën optimist për të menduar që ata do të kenë sukses këtu, aq më tepër që unë mendoj që ka ardhur koha që Shqipëria të mendoj seriozisht klasa politike dhe elita dhe njerëzit se për një plan B, siç quhet, në qoftë se Europa, si thua, shpërbëhet, apo qoftë dhe Europa me dy shpejtësi, si thot Merkeli, do të ishte domethënë që Shqipëria ngelte shumë mbrapa dhe nuk mundet pra një reformë kaq e rëndësishme që ka të bëjë me rritjen e ndjenjes së drejtësisë dhe të forcës ligjit në një vend të varet thjesht vetëm nga të huajt. E provon edhe një herë thash Rumania, megjithëse Rumania, po ju them një bisedë që kam bërë para pak kohësh me një njerëz të rëndësishëm që merr me krimin në Rumani, që më tha në Rumani, tha në Bukuresht, tha nuk shef tha makina nga këto të mëdhaja që shëtisin në për blok lirëshëm të kjuve, tha që me mafios, tha nga këto BMW X5, e ku dion që kemi neve që shëtisin, tha sepse mafiosët nuk guxojnë t'i blejnë, tha i se i kap policia me njerë, kurse të kju, tha i janë sheshit, tha për të bërë një diferencë, e me gjitha të, prapë se prapë shikoni se shëndodhë në Rumani.
Kështu që kjo është për Europën, nëse për SBA-n pastaj është për tu parë, unë gjithnjë jam tepër ngre dyshime lidhur me një anshmërinë, si thoshe, politikës amerikane në Shqipëri, që po del tani veçanërisht hapur mbas ardhjes së Trumpit, ka mjaft të dhëna që tregojnë se domthon ka pas një mbështetje nëpërmjet Hillary Clintonit, dikush fut dhe Sorosin brenda, që kemi quajtur pak si teori konspiracioni, po duket se ka pasur një projekt për të mbështetur disa qeveri që ata mendojnë se janë më të hapura, më të majta mund të themi, sepse por nga ana tjetër kanë harruar që këto qeveri, edhe pse mund vetë quhen të majta, janë shumë të korruptuara, sidomos në vende si tek ne, se idealet e ashtu quajtura të së majtës që mund përfaqësoj më shumë Soros, si për shembull, janë shumë larg qenies reale të qeverisjes dhe të një partie siç është kjo në Shqipëri, që është një parti, siç e kam thënë herë tjetër, më afër ekstremit djathtë fashiste, sepse ka ndërtuar një fashizëm ekonomik, një kontroll total të ekonomisë, të mediave. Pra, është një paradoks ta mendosh që mbështesin diçka, mbështesin një pushtet më shumë se sa që mbështesin disa ide, disa vizione, dhe kjo është një fatkeqësi. Dhe shoh, mendoj që një pjesë e mbështetjes amerikane vjen edhe nga kjo. Zoti Lubonia, ndërkohë që ONM zotohet se do të kryejë detyrën e saj në formën më transparente, në një kohë që vendimi për reformën drejtësi i përket autoriteteve shqiptare, sa shpres ka ke reforma në drejtësi dhe do të ketë një tronditje të elitës? Tani, unë them drejtën, kur dëgjoj këtë, gjithnjë më tepër më duket si një kjo reforma drejtësi si një shpresë, si një gjë. Më gjithnjë më kujton atë kohën e komunizmit, ku flitej për komunizmin si një ardhme e ndritur, ndërkohë që realiteti ishte një mjerim total. Neve kemi ditë për ditë raste skandaloze që tregojnë për mungesën e esencit të drejtësisë të kjo qeverisje, një sensi normal, nuk po flasim se reformë drejtësisë mund thuhet vetëm për ca ligje, por ka edhe një sens drejtësie. Shikoni çfarë ndodh, ditë për ditë dëgjon lajme nga më skandaloze që tregojnë që kemi një qeverisje që kujton se me ligjin kanë bënë vetëm tjerët, jo ajo, dhe me të drejtën. Një kritik bën një drejtori i muzeumit kombëtar atje që pse hidhen parat vetëm te Carlo Bolino, kupton që është edhe ai një gjysmë mafioz atje në Shqipëri që smer vesh është gazetar apo është biznesmen, a ç'a është, apo qilltari i Ramës apo propagandisti i Ramës në Itali, kupton? Dhe e shkarkojnë me një herë nga punë. Lexoja sot një lajm për në Karpën ka vajzë një gazetar si Mustafa Nano që ka qenë me Diramën gjeri tje, hedh dyshim shumë të rënda për korrupsionet e Edi Ramës me atë fugën, domthon, për të mos folur ato çuditërat me Erion Velin që janë të përditshme, apo domthon, apo Edi Ramën që na del tani që më shumë merret me ekspozitat e tij se me qeverisjen e vendit, kupton, tani do t'il ka në Firenze me një ekspozit, pastaj do shkoka në Bienale, po ai në arkitektur. Domthon, këta kanë humbur çdo sens realitetin, kuptimin që esenci drejtësisë e njeriu që ka një sens drejtësie dhe sillet në mënyrë të tillë që mos ngacmojë tek njerëzit sensin e padrejtësisë, apo jo, pa përtej ligjit. Ndërsa këta ka një arrogancë të tillë, mos po flas më për të dhënat e korrupsionit, tani pash OSHE-n lajmi që OSHE-ja ka borxhe të vëlla, megjithëse u bë gjithë ajo gjoja reform në. Pra, në këto kushte të flasë se do na vinë ca të huaj dhe do na kontrollojnë ca gjyqtar dhe me këtë do bëhet mrekullia, është sikur ti thuash një të mbytur i kapot i kthia e kashtës. Një kundërpyetje e kësaj që bëri Nisida, dakord, për elitat që dhe për rastet e mëdha të korrupsionit nuk ka ndonjë shpresë nga ana juaj, por për proceset e thjeshta, njerëzve të thjesht, mund të ketë një frenim të korrupsionit të gjyqtarëve gjatë dhënies vendimeve, mund të ketë një farë mbledhje, disiplinimi? Po ka disa që thonë që e po mundet që këta gjyqtarët të kenë më shumë frikë nga do më thënë për të bërë këto, sepse me një fjalë, ata lartë nuk preken, se ata e bën drejtësin, fakt, edhe kjo të qonë pak të kohen verogjës, që drejtësin e madhe,
Po këta të vegjlit, domethënë do të kenë drejtësi, pavarësisht se drejtësinë e madhe e bën shoku Enver, kupton? Unë mendoj që kjo nuk është as demokratike as e vërtet, sepse gjyqtarët sa më të korruptuar të jenë me pushtetin, nëse do të kapen nga një parti e vetme, aq më shumë mund të abuzojnë me njerëzit. Pra, mbetet për tu parë. Ska kush i kontrollon ata gjyqtar kur janë të kapur nga politika, kur janë bërë vegjël e politikës për të mos të ngarë peshqit e mëdhej. Unë mendoj se mund ndodhë dhe e kundërta që të rritet çmimi në kuptimin, siç më ka thënë një avokat, bile më ka thënë që ta citoj, bile, jo si emër, po, domthonë një avokat i njohur që vetëm se kanë rritur çmimin me këtë. Domthonë, shiko, tani kam më shumë vështirësi, prandaj duhet më paguash më shumë. Mund ndodhë edhe kjo. Por gjithsesi, mendoj që ajo që vuajnë më shumë njerëzit, sigurisht nuk është vetëm padrejtësit që gjejnë ato në jetën e tyre të përditshme tek administrata, tek kudo, edhe tek gjykata, padyshim e korruptuar që kanë para për zgjidhje problemet, por padrejtësia më e madhe që jetohet është ky diferencim shumë i madh që ka bërë politika, kasta, me fatet e njerëzve të thjeshtë, ku ka dy drejtësi, një drejtësi për të varfrit dhe një drejtësi për të pasurit, që s'ka drejtësi, me fjalë që besoj se nuk e kjo e rrit ndjenjen e asaj që duhet të jesh më të fortin që të kesh drejtësi. Nuk e demokratizon. Ky është mendimi im, megjithatë mbetet për tu parë dhe koha mendoj se do ta tregoj shumë shpejt. Është qartë. Zoti Lubonja, faleminderit. Faleminderit juve. Faleminderit, zoti Lubonja.